Për çfarë do ta bëj Për veten e vet, edhe pikë. Për çfarë? Unë po du me kuptu logjikën, po për veten. Për veten e vet dhe të shkoj ke Rozi? Po për ne po them du me kuptu logjikën, pse ka shkuar ne? Se sulmin ndaj teje e kuptoj unë. Po më sulmin ndaj meje mund të si, në mënyrë të përgjithshme, kot. Hajde se si jam e Gertë. Dakord. Bëhet fjalë për 4-5 vene, pra? Dakord, pra dakord. Kaq. Po bëhet fjalë për 4-5 vene, po pse jo me Laertin? Po po e bën me ty gjithë këtë gjë. Apo na del Laerti më i fortë një që? Ose do të faktorizohet. Ky do me u faktorizu kështu. Po le ta bëj, po jo anej. Jo anej. Kam anej më se për mua. Asi logjik nuk çon andej. Asi logjik nuk çon andej. O njerëz. Betohem. Nuk di ç'a bën. Betohem boll tani. Ose ky ka një mllef, ose ky ka një mllef nga jashtë me mua. Po ç'a mllefi me ty më, ka pas nerva i më marr me ty jashtë. Betohem për mua je kot fare, ta them të drejtën sy. Se s'të shoh as me lojë, as me strategji, as me me ngjyra. Po ajo është Ti kujton se do zësh vendin tim finale, me çfarë të them? Ti mendon se do zësh vendin tim finale që flet kështu? Po, i rre menja shumë. Po. 10 herë është Laerti. Këtë ke ti, këtë mendon ti. Zemër. Më thuaj çik. Nëse nuk ja del nesër, uroj t'ja dalësh nesër. Nëse ti nuk ja del nesër, ti more punë do. Do jesh ti, do jesh ti. Gjithsesi se dal nesër do jesh ti, çfarë do më thënë? Nuk ke pikë vlerë më më po zemër. Çfarë do më thënë? Pastaj je. O Igli. Ta zë automatikisht Aldo më. Ja një sekond. Aldo ta zë automatikisht. Ta llogari se O Igli, nëse janë 2-3 javë. Jam unë me Jozin, kush del finale, për finalist. Se di. Dy javë. E ke iden? Se din. Falim, ej. Kam 100.000 të qija me ty, tani të them hallall qoftë. A ta dha përgjigjen si lojtar? Se di tha. Ik në gjumë tani, futja gjumit tash. Ai tha se di, mirë se ndoshta i.